Unë kam ikur, si thonë, unë kam ikur 93-shin. Dhe thonë, pse ike, se kush më shtiu dhe ika. Thashta provoj njerë. Ju punonit në ko, ishet në... Ndërkohë që ishet në punë? Isha në punë, isha në një gjendjestar, pedagog fakultet, isha përgjes lënde, kisha një emër, kisha një reputacion, dhe kisha disa andra që ta shtje shikoj se sa gabim kanë qënë. Ju njëre e the për sëri, po ka qenë ato ëndra e qeku i barë, do bëhet shu, do bëhet ashtu. Do thëmë, ëndra që gabim, po dhe realiteti sotë mendoj që në shgëgjel tepër. Të me thënë, në atë kohë ishte ju ikët, nëse shumisa njërzve që intervistoj, thënë, ika në kone 97-ës. Një pjesë tjetër ka ikur në kone qeku të bardhë. Nuk e besuan qeku të bardhë. Në bas qeku të bardhë. Në panë që qeku ishte bosh, edhe ikon. Ishte realisht i bardhë. Nuk kërse unë ika me vra, po se këtë gjë. Po pati një gjë, që kur unë ika, muan përsollë shumë studentës. Se në bas dy avësh, unë thash do këthem, sepse asa vëshqesit të tërë emigrantët rudina, që janë sot, ndoshta e kanë arruar, po të tërë kam patur një kohë të mërshme. Edhe pse duhet shkonim në këtë kohë, kam patur atë periudhën e shtrimit, kam patur goxhat vështirë, duke filluar qaj vetë, familja, fëmijët, qojnë në për shkolla, nuk dilin gjuën, nuk ishin shok, të gjithë kanë kaluar trauma, edhe trauma është me madhe sa mi vjetër të vishë. Edhe, ura të resha 33 vjeqë, nuk isha vjetër, por nuk isha, do të kalova traumën time. Dhe pas taj thash, po të këthejmë Shqipëri, Tirana që me voglë atër, takojë gjdo njëri rrugës, do thoshin për këtë loser vajtëm dhe në aeroport. A jo më mbajti, Sedra, në filim. Pas taj thash, do mbush 3 vjeqin që merë pashaport në kamadeze. Ju qua në aeroport dhe ju vindë të turp juve që të këthejshet, kur ata ju kishin qërë. Kjo është që më kam bajtur. Kjo është që më unë nuk e di, po kam një gjithë që nuk the kokën brapa, si shumë emigrant fatkecish, që thot, qa isha në tje, qa do isha bërë, po e the mund dale. Zdo njëri kishe një background, kishe një familje, mua 23 vjeqë më kanë thiru profesor, dhe pedagogu në universitet i atërshme, nuk është kjo i tanishmi. Fuqia që kishe, një firmë ty të bënd të inxinjer ose të qonë të ushtar. Edhe kur keshë në fuqi, varet si e përdorë. E përdorë për mirë, e përdorë për keqë, po shumë ka pas dhe atërë korptuar, ka pas dhe atërë me moral të ullët, dhe kam pas nga to që atë e kam përdorë për të dimuar, për të... I tilë kam që nënë, përnda e kam edhe sot shumë student që më respektojnë tërkohës. Edhe atje, edhe këto. Mendoj, për këtë gjithë kam qenë qik i veçantë. Ndërko, shkuat, ku shkuat me njerë në Kanada? U vetë në Toronto, në Kanada, edhe në pozicion profesionale kam filluar shumë vonë, sepse kam qënë i pari këtu, e si thonë i pari o qanë, o qeshë, unë mendoj që kam qarë, sepse nuk isha informacionin, nuk ish internet atërë, në të një dini, edhe neve fatkecish izolimi onë në kishë bërë që gjdo gjëtë uaj në të shikonim, wow, kurse gjdo gjëtë tonë të nëvlesonim. Edhe kjo nuk ishte drejt. Vazhdojmë, ne vazhdojmë këshu, nuk kemi e shurdar. Vazhdojmë këshu, ne kemi shumë vlera, që ato vlera disa po bjen, po të pak në ato që janë tjeruaj. Një nga ato, Zajrudina, është arsimi. Dhe thënë, unë i qofë se jam i sukseshëm këtu, dhe ka shumë të sukseshëm këtu. Dhe thënë, unë jam bjen nga ta, është aju arsimim për më dhe më parë flutra baletën, po unë kam patur shumë mësues të shkëlqyer, shumë pedagog të shkëlqyer, në universitet, që me ato kushte, pa gjama, me këmë të lagura, në të ftot, po me një pasion të jashtëzakonshëm, e kam bërë mësimin, të tilë është shumë vështirë të gjesh këtu. Të paktën të ruajm arsimin. Unë kur shikoj këto titujt, me më shof një intervjist, mos më marë përkej që është djallë Tavlant Muka, duket djallë i zgjuar, po tërkostot kërkimi, jo s'kan kërkime, jo plagjatur, vjen t'i themore, pusho, mësimi. Mësimi është në ratë partë, ashtë i kamon, kërkimi. Gjë e partë të bëhet mësimi universitet, të binde studenti që ti të vishë në shkollë edhe pedagogu të të mësoj. Unë vishë do vitë atje dhe për që e fjap leksion atje në universitet. Dhe këtë vit një kolegë më tha, shikon miti, tha, në katën e dytë më tregoj orarin. Gjdo klasë duhet kishtë mësim, ecëm dhe asë i klasë nuk kishtë mësim. Ishtë një klasë gjitha tre goca, i thashë, po ju nuk keni mësim, o nuk vjen asë njera ju. Në me thënë, kjo gjë nuk e di duhet kontrolohet, ato marin dhe rogën, meren dhe biznes në tyre, dhe thënë, mos shkatrojmë aty që e kryuam arsimin, që ne nuk e dinim që ishte,
që kishim ato background, e shof dhe këtu, kam dhe këtu student shqiptar që janë të mirë, që më nderojnë, që kanë ardhur nga Shqipëria. Është ai background që jep shkolla atje, edhe që e shfrizojnë këtu. Ne kemi pas dikur, nuk po them të ngelim konservator, po kam dëgjuar tash të tërë gjimnazet kanë libra të ndryshëm. Ne kemi bërë për shkak matematikën me librat e profesor Besim Turdiut, të Turdin kanë shkruar tërë matematikës. Ai background i on matematikës dhe këtu profesor matematikës më pyesin mua, që japin matematikë në arsinë e lartë. Ja, atë background atje, plus profesorët që kemi pas në fakultet. Edhe atë duhet ta ruajmë, të pak të ruajmë arsimin, sepse nga arsimi vjen progresi i kombit, po mërë të vive kundër të shkatrimi i kombit. Po, ju flisni si kur jemi në kohë, unë kam përshtypjen ne kemi humbur kohën me arsimin. Dhe që unë jam, për natyrë jam optimist, jam nga një dreamer, edhe këtu ka një shprej që it's nice to be a dreamer, dhe është mirë t'jesh ndrimtar. Mendoj që përsëri mund të regulohet, përsëri do të duhet ndrojë njërë koncepti, nuk ndrojë pagat, një njëri që është mësues, nuk është i punë në ujët për kundrazi, është një punë e lartë, sepse edukator, unë edukator e qua një mision, jo një profesion, edukator e të rjetën, duhet. Po, fatkesish e di biles, di këto të korruptuarët, nuk e di se si mund t'i shofin studentët në sy ato. Këtu marveç do gjohën, vinë studenta, më tregojnë, nuk e di që unë kam qenë pedagogë dhe për sa që kam pas dhe vlerësim të paktën për njohurit profesionale, provimin me pare dhe e di që nuk janë keqë financiarisht, po me sa duket, ajo, makutëria nuk pas ka kufi. Po, në drejtë, makutëria është një vlerë e re, është një fjale e re. Duan lek me çdo kusht. Dhe këtë më shof erë pas ere, njerës që thonë, ata janë me punë të mirë, pse ikin? Bëjmë para dhe ikin, që ti mbrojmë para të tyra atje. Nuk e di, diçka nuk ndodhë në, diçka është prishur në themelin e, në kurdisjen e shoqërisë, po. Do të flasim për këto. Ndërkohë, dua të kuptoj më shumë me jetën tuaj në Kanada. Ju, çfarë bët gjithë kohës pastaj? Si shkoj më pas jeta? Si jam morë dorën në Kanada? Rastësia fare, unë takova këtu një profesor Vladimir Nika, më njofti me një businessman me background shqiptar, Fisnik Prishtina, i cili ka qenë djali i Hysen Prishtinës. Hysen Prishtina ka qenë kryetari bashkis të Prishtinës në kohë që ka shpëtuar që i futën nga Gjermanët. A ju tha shkonin Shqipëri dhe i pajisi dhe me pashaporta, në familje patriotike dhe në gjithet mirë financiare. A ju më shtyri që unë të mersha me consulting, unë mund të kemë qenë i pari që kam patur licencën edhe që kam sjellë shqiptarë në Kanada dhe mund të dukem qik megaloman, mendoj që nuk do vinte dot shqiptari këtu, në qofë se nuk do ishte ky person që i fletë, edhe kolegët e mi, pedagogë, Lirian Konomi, Koqo Bode, Walter Gjima, dhe që më përkran shumë, sepse diploma shqiptare nuk gjifën Kanada. Do në kekti këtë diplomë, në pilëngun, edhe unë kërë shikonja course outline, të programë mërësimor, Jona nuk ishe gjëmandut, atër e pata një përkraje shumë të madhe nga rektorati Universitetet të Tiranës dhe Universitetet Politeknik, se vata dhe e folë atyre, thash, kjo vënd pranon të këto emigrantë. Po, pse jo prej nesh? Edhe bëra që diploma shqiptare të njifet, do të në qose ju aplikoni si ingjiniera apo si ekonomist, merë një pikët e emigracionit. Me këtë ko u mora në fillim, edhe ajo më dha një tardu të mirë materiale, një sodiksacion të madh moral, sepse sola shumë shok, shumë i studenta, që i donja familjarët, por dhe më dha dhe strese shumë të më dha, sepse unë nuk jam që thonë këta business orientit. Unë jam jep liber, lezo, votë artikulli, nuk kam talent biznesi. Por ama mendoj që i bëra një të mirë, apo të keqe kombit, këtë gjë nuk e di, edhe pastaj kam bërë që ka punë të uta në fabrikë, kam garë kamionat të mdhej, një keni qënë në Amerikë, shofer kamioni, shofer autobuzi, rastësia më soli 10 vjetë më parë që punova për sëri në arsim. Një njeri i shkëlqyer, bëdha shansi për dhe një leksion, aq mjaftoj ata pan diferencen dhe sot punoj në arsim, dhe mendoj që jam i sukseshëm, mendoj që jam... Edhe është një punë që kam bërë në fillim, tash në fund karierës dhe e bëj me shumë pasion. Shumë pasion, mendoj që
do të thënë, janë veçantë pikërisht për atë arsimimit shqiptar,